إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mëzëndëruar, ky është mësimi I fundit në lidhje me akiden e Murxhive. Kemi mbajtur disa mësime, mbase 5 ose 6, nuk kujtohet tamam. Kemi folur përgjithsisht për akiden e Ehlisunetit në çështjen e imanit edhe për akiden e Murxhive, pak a shumë kemi prekur dhe cekur dhe akiden e Khawarijve dhe Mu'tazileve. Kemi treguar argumentet fetare dhe kryesisht xhmaun që kanë përmendur dietarët e Ehlisunetit në lidhje me akiden e tyre, të cilën ata e besojnë Ehlisuneti, dhe kemi treguar pastaj akiden e Murxhive dhe dyshimet e tyre në këtë çështje, në çështjen e imanit. Me thënë drejtën, kjo çështje është çështje madhështore dhe sqarimi I saj ka nevojë edhe për detaje të tjera. Por kjo që treguam ishte një ide e përgjithshme. Pastaj nëse dikush ka dyshime të tjera më radh, ato mund të sqarohen. Por çështja kryesore është njeriu të di parimisht kush është akide e Ehlisunetit, të di argumentet që ka përmendur Ehlisuneti për këtë akide që mbështet, të di kush është akide e Murxhive, dyshimet që kanë ata në këtë çështje. Këto janë 4 pikët kryesore. Po qëse njeriu I njeh në mënyrë përgjithshme këto, kjo është ideja. Pastaj detaje ka sa duhet, dietarë kanë shkruar shumë libra. Sot janë shkruar shumë libra në lidhje me akiden e Murxhive. Dhe arsyeja pse dietarët kanë shkruar kaq shumë libra në lidhje me akiden e Murxhive në veçantë sot është se, siç e keni dëgjuar në mësimet e kaluara, domethënë në këto dekadat e fundit kanë dalë disa njerëz të cilët kanë pretenduar që akide e Ehlisunetit është kjo akide e cila në të vërtetë kjo është akide e Murxhive. Kështu domethënë ata sikur të thoshin kjo është akide e drejtë dhe e vërtetë, ta mbështesin pa e dedikuar selefëve, kjo do kishte qenë gjysmë e fatkeqësisë. Por kur ata thonë që kjo akide është e drejtë dhe kjo është akide që kanë dashur të tregojnë selefët para tan, kjo është fatkeqësi e dyfisht. Për arsye sepse ata të kotën e tyre janë veshën se selefëve në kohë që librat e tyre ekzistojnë mes nesh. Domthonë kush I lexon librat e tyre me vëmendje, normalisht në gjuhën shqipe se nuk ekzistojnë, por në gjuhën arabe, ai vere që kjo gjë që pretendohet kjo është gënjeshtër, nuk është e vërtetë. Edhe për këtë arsye dhe dietarët në veçantë kanë nxjerrë dhe fetva në lidhje me ta dhe kanë shprehur që kjo lloj akide që cilën mbështesin ata që nuk ka lidhje me akiden e selefëve, sepse ata jo vetëm që ka ftuar në akide të humbur, por e kanë pretenduar që kjo është akide e parëve tanë, akide e profetit sallallahu alajhi wasallam, akide e sahabëve tabiinëve. Për shembull, ne e dimë se kemi akiden e Sharive, Maturidive, Mu'tazileve, Khawarijve, ekziston akide të tyre. Por ata nuk pretendojnë që kjo është akide e selefëve. Për këtë arsye, domethënë rreziku I tyre është më I vogël. Duket qartë. Ai shpreh kjo është akide e jonë që besojnë ne thon ata, edhe argumentet tonë më radh, por nuk pretendojnë që selefët kanë besuar diçka të tillë. Për këtë arsye, ai që mashtrohet për tyre do mashtrohet nëse ai e do të kotë, ndërsa këtu në formën se pretendojnë ata pretendojnë që kjo është akide e Ehlisunetit, kjo është vallë fatkeqësi e madhe. Për këtë arsye, edhe komisioni I përhershëm ka nxjerrë disa fetva të veçanta për këtë çështje dhe për këta persona ose për disa prej tyre më kryesorë që kanë shkruar në këtë temë libra, kanë pretenduar në këto libra se kjo akide është akide e Ehlisunetit, në një kohë që akide që mbështesin ata është akide e xehmive dhe akide e Murxhive. Edhe po tregoj shkurtimisht edhe një herë që ta keni parasysh se për çfarë bëhet fjalë. Atëherë ne treguam që Ehlisuneti beson që imani është fjalë dhe vepra. Fjalë dhe vepra, domethënë fjalë të zemrës dhe të gojës dhe veprat e zemrës dhe të gjymtyrëve. Ose ndryshe kanë thënë imani është me zemër, me gojë dhe me gjymtyrë. Domethënë përfshin 3 gjëra ose siç e thamë fillim fare 2, fjalë dhe vepra. Të dyja këto për kufizimin janë treguar për selefëve. Edhe kanë treguar që çdo njëri prej këtyre pjesëve, ndaç besimi I zemrës apo I gojës apo I gjymtyrëve është pjesë e pandashme e imanit. Nëse zhduket një prej këtyre të trejave, zhduket imani. Prandaj ata thonë që veprat e gjymtyrëve janë kusht saktësues për imanin. Domethënë nëse nuk ekziston veprat e gjymtyrëve, nuk ekziston asnjë vepër, imani nuk është I saktë. Prandaj quhet kusht saktësues, domethënë kusht për që imani I saktë. Kusht për që imani I saktë. Kjo është akide e Ehlisunetit. Edhe ne treguam për këtë akide ixhmaun e dietarëve nga shumë dietarë, nëse e mbani mend kemi bërë mësim të veçantë për këtë çështje dhe kemi sqaruar me detaje, me radhë,
vetëm si që njëri ti i qartë në atë që do besojë dhe duhet besojë. Pastaj, ndërsa këta Murxhive dolën dhe kundërshtuan këtë akide dhe pretenduan që selefët veprat i quajnë kusht plotësues për imanin. Domethënë sipas këtyre që këta e quajnë vetëm selefi, dhe këta janë pseudo selefi, sipas këtyre selefët kanë domethënë i pasan konsideruar veprat e gjymtyrëve kusht plotësues. Kusht plotësues do të thotë që janë kusht për qenë imani i plot, por nëse nuk ekzistojnë ato, imani vetëm i mangët, por nuk zhduket i gjithë. Domethënë sipas këtyre njerëzve, mund përfiturohet që një person të ketë iman në zemër dhe ai mos veprojë asnjë lloj gjë me gjymtyrët e tij. Dhe kjo është tamam akide Murxhive, të cilën ata e mbështesin me argumente ose me dyshime si ato që përmend në mësimin e kaluar, kur treguam që ata pretendojnë që do dalë nga xhenemi një person që s'ka bërë vepra të mira kurrë, dhe pretendojnë që kjo tregon që ky person nuk ka bërë asnjë lloj vepre, për këtë arsye ai është besimtar dhe ai do dalë nga xhenemi edhe pse nuk ka bërë vepra fare, kjo tregon që ai është në xhenet, kështu që kjo tregon që besimi pranohet edhe pa vepra. Sipas tyre. Dhe ne e shpjegojmë që kjo është e kotë, është e vërtetë. E treguam argumentet që hedhin poshtë lloj ideje. Kjo është akide që mbështesin këta. Këta pretendojnë që imani është çështje plotësuese. Domethënë kush plotësues? Domethënë me iman, me vepra njeriu ka iman të plot, pa vepra njeriu quhet besimtar përsëri, edhe prandaj ata i quajnë gjithë njerëzit, përderisa ata pretendojnë me gojë që janë musliman, edhe pse nuk bëjnë asnjë vepër për Islamin, për farzeve, ata i quajnë musliman pa problem fare. Nikoj që kjo është akide Murxhive, kjo është akidja e këtij grupi të humbur, për cilin kanë thënë selefët që akida e tyre është më e rrezikshme se akida e xhawarijve. Më e rrezikshme për Islamin se akida e xhawarijve. Prandaj dhe thashë të dietarët e komisionit përhershëm kanë nxjerrë disa fetva kundër këtyre të cilët mbështesin akiden e Murxhive dhe e mbulojnë akiden e Murxhive me petkun e selefizmit. Prandaj dhe sprova e tyre dhe fitnë e tyre është dyfisht. Atëherë, fetvaja e parë që ka dhënë në komisioni i përhershëm në lidhje me këtë çështje, domethënë me Murxhiet bashkëkohor, është fetvaja e cila ka dalë në vitin 1419 të Hijrit. Domethënë i bie përpara 14 vjetësh ato fetva. Kjo ka dalë përpara 14 vjetësh fetvaja edhe është me numër 20212 në datën 7/2/1419 para 14 vjetësh. Fetvaja thotë fi tahdhir min kitab ihkam at-taqrir fi ahkam at-takfir. Thotë fetvaja flet për çështjen e paralajmëron muslimanët që të ruhen nga libri ihkam at-taqrir fi ahkam at-takfir. Ihkam at-taqrir do thotë eksaktësimi i rregullave ose i vërtetimit të rregullave në lidhje me ligjet e tekfirit. Domthonë po të shikosh këta Murxhiet u kanë bërë të çështën e tekfirit aq të rrezikshme për njerëzit, sa njerëzit të tremë po për më thënë tekfir, domethënë kujdes se, domethënë vdes. Edhe me anë të këtij termi që përdoren, kjo është një lloj terrorizmi ideologjik që u bëhet njerëzit, që njerëzit largohen nga akide e Sunnet xhamatit në emër të largimit nga akide e xhawarijve sipas tyre. Këtë libër ka bërë Murat Shukri. Këtë Murat Shukri më kanë takuar vetë në Jordani. Edhe do ta lexoj tash pyetjen. Do të lexoj tash pyetjen dhe të dëgjoni të përgjigjen e komisionit përhershëm. Atëherë, thotë alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Thotë faqad ittala'at al-lajnah ad-daima lil-buhuth al-ilmiyya wal-ifta' ala ma warada ila samahat al-mufti al-'am min al-mustafti Ibrahim al-Hamdani. Thotë komisioni përhershëm pa atë pyetje që ju drejtua muftiu të përgjithshëm nga pyetësi Ibrahim al-Hamdani. Pyetja e cila pastaj ju kalua komisionit të përhershëm të dietarëve, edhe pyetja ishte kjo. Samahat al-mufti al-Mamlaka al-Arabia al-Saudiyya Sheikh AbduRrahim Balla sallamahu Allah. Po drejtohem Sheikh muftiu të Arabisë Saudite, Sheikh AbduRrahim Balla, Allahu e ruaj. Thot: "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd." Thot: "Ya samahat al-Sheikh, o Sheikh i nderuar, thot, ne në këto vende ku jetojmë në Arabinë Saudite, jemi në mirësi të mëdha. Dhe prej mirësive më të mëdha është mirësia e tauhidit. Dhe ne në çështjen e tekfirit ne refuzojmë mëdhëbin e xhawarijve dhe mëdhëbin e Murxhive. Në çështën e tekfirit, çështën për çështën e fesë, e para gjëja, çështën e tekfirit për çështën e fesë. Nuk është çështje që duhet të refuzuar, por duhet të ruhet një mos e teproj,
siç e bën Khawarijët dhe mos e lej mangët siç e bën Murxhiave. Do të dy janë mëdhëbe të rrezikshme humbje, kurse vërteta që është mes tyre. Thotë ne refuzojmë mëdhëbin e Khawarijëve dhe Murxhiave. Kjo është pjesë e pyetjes pyetësit. Dhe mua thotë më ka rënë në dorë këto ditë një libër me emrin Ihkamut Taqrir fi Ahkamut Takfir, të cilin e ka shkruar Murad Shukri, i cili është jordanez. Dhe unë thotë e kam marrë vesh ai nuk është për dietarëve. Edhe studimet e tij thotë nuk kanë qenë studime sheriatike, do nuk ka marrë për sheriat. Edhe ai thotë në këtë libër ka përhapur mëdhëbin e ekstremistëve murxhi, jo të murxhive, por të ekstremistëve murxhi, të kopët. Edhe ka pretenduar në të që kufri është vetëm kufri i përgjigjëstrimit, domethënë që gjithë kufri nuk ka kufër lloj tjetër kufri, vetëm kufri për vetëm ai që përgjigjëstron me gojë, vërtet ai quhet kafir, tjerët nuk bëjnë kufër, sipas Murad Shukriut. Thotë dhe ne me sa dim thotë, kjo është në kundërshtim me të saktën, edhe në kundërshtim me argumente e Ehlusunnetit xhamatit. Edhe në kundërshtim me da'wën që kanë përhapur dietarët e Nexhdit në këto vende, në këto vende të begatshme. Sepse siç kanë thënë dietarët, kufri bëhet me fjalë, me vepra, me besim edhe me dyshim. Në me të gjitha ato njëri bën kufër. Kurse ky pretendon që kufri vetëm duke përgjithësuar të vërtetën. Domethënë përgjithësisht vërtetën ta thosh me gojë që kjo nuk besohet, më ata thotë me gojën e vetë këtë gjë. Prandaj do duam që na sjelloni të vërtetën që të mos mashtrohet njeriu me këtë libër i cili domthonë me të cilin ky person pretendon, domethënë që ky është mëdhëbi selefive, thotë në selefistët në Jordani, kupton? Allahu ju ruajt, assalamu alaykum wa rahmatullah. Pas e përgjigja, o ba'da dirasat al-lajna al-istifta jabat bi annahu. Pas studimit të librit, komisioni i përgjithshëm përgjigj që mbasi e pam librin që u përmend, u vërtetua që ai libri me të vërtetë miraton mëdhëbin e Murxhive. Dhe e përhap atë. Edhe pretendojnë që kufri është vetëm kufri i mohimit dhe përgjinjëstrimit. Domthonë ta mohosh diçka me gojë, që kjo nuk bën. Do të thotë që namazi nuk është detyrë. Por shumë alkooli është halal pihet. Vetëm kjo është kufër për këtë. Nuk ka kufër me vepra. Domthonë një person shkel Kur'anin, por ta nuk është kafir. Një person i postesh dhe putit, por ta nuk është kafir. Jo, por kjo thjesht tregon që i ka kufër në zemër, nuk është kufër kjo në vetvete, dhe kjo është tamam akide Murxhive. Vazhdon thotë Sheu, komisioni i përgjithshëm thotë dhe e gjetëm më të vërtetë që ai pretendon domethënë që kufri është vetëm kufri i përgjinjëstrimit dhe e kanë shfaqur këtë lloj mëdhëbi shkatërrimtar me emrin e sunetit dhe të argumentit edhe kanë pretenduar që ky është mendimi i selefëve. Dhe kjo është ignorancë e madhe kundrejt vërtetës. Dhe është ngatërrim dhe humbje, domethënë quhet ngatërres dhe humbje në lidhje me logjikën e njerëzve të rinj, edhe që janë të rinj ngatrohen këtu. Dhe ka pretenduar që ky është mëdhëbi i selefëve dhe i dietarëve të umetit, të Ehlusunnetit, por ai në të vërtetë është mëdhëbi i Murxhive, të cilët thonë nuk i bën dëm imanit gjunafi, edhe imani tek ata është vetëm vërtetimi me zemër. Nuk i bën dëm imanit, domethënë disa thonë nuk e pakson, disa thonë nuk është duk. Nikoj që imani tek selefët, imani siç imani mund, ne kemi treguar që besimi shtohet me vepra të mira dhe paksohet me gjunafe. Imani shtohet me vepra të mira, paksohet me gjunafe. Dhe nëse veprat zhduken plotësisht, e zhdukin fare imanin. Kjo është akide e Ehlusunnetit. Gjithashtu thotë ka pretenduar që kufri është vetëm përgjinjëstrim, edhe ky është teprim i madh, domethënë në ekstremizëm i madh në çështjen e imanit thotë. Dhe në të kundërt të këtij është mëdhëbi i Khawarijëve i kohës gjithashtu, të cilët e kanë tepruar në çështjen e tekfirit. Dhe të dy këto mëdhëbe të kota janë shkatërrimtare, janë mëdhëbe humbjeje dhe për tyre rrjedhin shumë pasoja të kota që janë të njohura. Kurse ehli sunetin Allahu i madhuar ka udhëzuar tek mendimi i vërtet të besimit mesatar, që është në mjet teprimit dhe lënies mangët. I cili domthonë ky mëdhëb ruan nderin e muslimanit, ruan fenë e tij, nuk e lejon që ta bësh muslimanin kafir vetëm se mbasi të vijë argumenti i saktë i qartë për këtë gjë. Gjithashtu ehli suneti besojnë që kufri është me fjalë, me vepra, me lënie, me besim dhe me dyshim. Sikurse janë treguar për të llogje argumentet e Kuranit dhe Sunetit. Për këtë arsye, thotë ky libër nuk lejohet të përhapet as të botohet. Dhe gjithashtu nuk lejohet që e kota që ndodhet në të dedikohet argumentet e Kuranit dhe Sunetit.
Dhe as të thuhet për të që ai është medhhebi i Sunetit Xhamatit. Edhe ai shkrimtari i këtij libri duhet pendohet tek Allahu i Madhëruar, sepse tobi e fshin gjunafet, edhe ai person i cili nuk është domethënë nuk është le thot wala man lam tarsakh qadamu fi al-ilm ash-shar'i. Ai person i cili nuk e ka stabilizuar këmbët e tij në dijen e shariatit, domethënë nuk i takon që të zhytet në çështje të tilla, sepse dëmi të cilin ai mund sjellin çështën e akidës mund të jetë shumë visht në krahasim me dobinë që ai pretendon. Kjo ishte përfundimi i fetvas komisionit të përhershëm. Kryetari AbduRrahim Balla, zëvendës kryetari Abdulaziz al-Sheikh, antar Abdullah Salih al-Ghudayan, antar gjithashtu Bekr ibn Abdullah Abu Zeid, edhe antar është Salih ibn Fawzan al-Fawzan. Kjo ishte një për fetvat komisionit të përhershëm në lidhje me këtë çështje. Domethënë, tek fetva e komisionit të përhershëm vëmre që ata e kanë hedhur poshtë të lloj akideje, të cilën ky pretendon. Murat Shukri pretendon që kjo është akideja e Sunetit, edhe kanë treguar që kjo është akideja e Murxhiave dhe nuk është akideja e Sunetit Xhamatit, edhe kanë treguar që kjo akide është humbje, madje është e ka tekaluar gjithë kufit deri në atë që kanë pretenduar, domethënë që kufri nuk bëhet me vepra, por bëhet vetëm me fjalë. Njëkohë që Suneti thon, sikurse imani është me fjalë dhe me vepra, gjithashtu e kundërt i kufrit është me fjalë dhe me vepra. Ai person që pretendon që kufri është vetëm me fjalë, normalisht ai në të kundërt pretendon që imani vetëm me fjalë. Atëherë, fetvaja e dytë. Fetvaja e dytë që ka nxjerrë komisioni i përhershëm në lidhje me librin Dhabtut Dawabit. Këtë librin Dhabtut Dawabit e ka shkruar një person i cili quhet Ahmed ibn Salih az-Zahrani. Edhe komisioni i përhershëm përgjigjen që dha për këtë libër thotë, mbasi e pa komisioni i përhershëm të libër, vuri re që ky libër fton në akiden e Murxhiave, në akiden e Murxhiave që janë të humbur, dhe ai thotë pretendon që veprat e gjymtyrëve nuk hyjnë tek vërtetësia e imanit, tek realiteti i imanit. Dhe kjo bie në kundërshtim me akiden e Sunetit Xhamatit, që të cilët thonë që imani është me fjalë, me zemër edhe me gjymtyr, domthonë me gojë, me zemër dhe me gjymtyr. Shtohet me veprat mira dhe paksohet me gjunafe. Prandaj, ky libër nuk lejohet të përhapet dhe duhet që shkrimtari i tij të pendohet tek Allahu i Madhëruar dhe ne i paralajmërojmë muslimanët për përmbajtjes që ka ky libër, i cili përmban një akide të humbur, për të ruajtur akiden e tyre edhe për të pastruar fenë e tyre, sikurse ne e paralajmërojmë njerëzit që të ruhen prej ndjekjes së gabimeve rrëshqitjeve dietare. Edhe këtu kanë për qëllim këta, të kjo vetë një dietar të caktuar bashkëkor, i cili ka rrëshqitur në të çështje, ka rënë në këtë lloj akide. Edhe prandaj thonë ata non pa emër ka përmendur, dhe kanë thënë që ne i paralajmërojmë njerëz të ruhen nga rrëshqitjet e dietarëve. Një dietar mund të shkas. Nëse rrëshqet një nuk shkasin gjithë. Nuk bëhet feja e një personi në fe, në shumë që në shejtëri, në një kohë që do të bien kundërshtim me argumentet e Kuranit dhe Sunetit të xhamaut të selefëve. Kushdo qoftë ai person. Që nuk duhet ndiqen nga gabimet e rrëshqitjeve të dietarëve, e jo më atyre që nuk janë dietar fare, normalisht nuk lejohen ndiqen këto gjëje. Kjo është dha komisioni i përhershëm me kryeministrin Bazin, Abdulaziz al-Sheikh, Abdullah al-Ghudayan, Bekr Abu Zeid, Salih Fawzan. Domthonë këto janë dy fetva që janë dhënë që u ka qenë shefi Bazi gjallë. I ka dhënë këto dy fetva në të cilat ka treguar që kjo akide që pretendojnë ata kjo është akide e humbur. Fetvaja e tretë. Fetvaja e tretë paralajmëron prej librit Haqiqat al-Iman bayna ghulu al-Khawarij wa tafrit al-Murxhi'a. E vërteta e imanit ndërmjet teprimit të xhawarizëve edhe mangësisë së Murxhiave. Tash po tash kam pamë lart, domon pretendon se ky është mes. Fatikisht ai në këtë libri ka vërtetuar që akide e Sunetit është akide vetë akide Murxhiave, dhe thotë që kjo është akide e Sunetit, kur Murxhive janë këta. Këta pretendojnë e para gjën që këta janë Murxhie, dhe pretendojnë që Murxhive janë të tjerë nga Murxhie, nëse janë Murxhie thonë. Edhe më e keq se kjo kush është? Që ata mbasi e vërtetojnë këtë lloj akide që është akide Murxhive, mbasi vërtetojnë këtë akide, ata pretendojnë që kush e kundërshton këtë akide ai është xhawarij. Kështu që ata akiden e Sunetit dhe selefëve e quajnë tekfirizëm dhe e quajnë ata personë që ndjekin në tekfirs, kurse akiden e tyre që është akide Murxhive e quajnë akide e Sunetit xhamatit, dhe kjo është fatik prandaj fatësia e tyre shumë e madhe. Këtë libër e ka shkruar Adnan Abdul Qadir dhe unë fatikisht të libër kam parë që kur ka dalë, bëhet fjalë në 1998 nëse më kujtohet.
Edhe atëherë ka dalë fetvaja në 1421 ka dalë më mbrapa ka dalë fetvaja Komisioni i Përgjithshëm, po thosë. Ka dhënë fetva Komisioni i Përgjithshëm lidhur me këtë libër. Ky libër mbështet akiden e Murxhive, të cilët e nxjerrin punën nga përkufizimi i imanit. Edhe pretendon se punët janë kusht plotësues. Çdo kusht plotësues. Kjo është pika thelbësore e gjithë problemit. Që këta thonë, pa punë mund përfitojë që një të ketë iman, edhe pse thotë se imanët. Kurse ehli suneti thotë pa punë nuk ka iman. Ktu është gjithë themi do dallimit. Pse? Sepse punët janë pjesë e imanit, edhe po qëse zhduket kjo pjesë, s'ka asnjë punë, është besimtar. Kurse për këtë përfitohet pa punë ti jetë besimtar, vetëm se ka besim në zemër ose shpreh me gojë që është musliman në radhë. Thotë sepse ky do pretendon që punët nuk janë pjesë e imanit dhe ato janë kusht plotësues, kështu shpreh ta vetë, kusht plotësues. Edhe ky shkrimtari e ka mbështetur këtë mëdhëp të kotot me disa transmetime të fjalëve dietarëve, të cilat i ka marrë duke i shkëputur ato dhe duke i ndarë ato për të marrë për ty kuptimin që do ai ato që të kanë dashur ata në vërtetë. Dhe duke vendosur fjalët e tyre jo në vendin e vet. Shiko për shembull në faqen 9, ka treguar që një fjalë Imam Ahmedit, kur ajo s'është fjalë Imam Ahmedit, por është Abu Ja'far al-Baqir. Gjithashtu ka përmendur disa tema, të cilat nuk përputhen me atë që është poshtë tyre. Gjithashtu ka përmendur disa fjalë të Ibn Taymijes, të cilat kur shkon tek fjala e Ibn Taymijes tek referenca, gjen që nuk është e njëjta fjalë. Gjithashtu Ibn Qayyim ka pretenduar diçka të tillë, në një kohë që po ta lexoj Ibn Qayyim nuk ka lidhje me këto fjalë. E njëjta gjë me fjalën e Ibn Taymijes. Në disa vende ka pretenduar të fjalës Ibn Taymijes në librin e vet, edhe Ibn Qayyim në librin Kitabus Salah, edhe Ibn Taymijes në librin Salim al-Maslul e Marat. Edhe të tjera gjëra që ndodhen, gabime të rënda që ndodhen te ky libër, të cilat mbështesin akiden e Murxhive dhe e nxjerrin këtë lloj akide përpara njerëzve në emër të ehli sunetit dhe xhamatit. Për këtë arsye ky libër duhet ndaluar dhe nuk lejohet të përhapet. Ne e këshillojmë shkrimtarin e tij që ta rishikojë edhe një veten e tij, këtë frikë Allahun e madhëruar, të kthehet tek e vërteta dhe të largohet nga vendet e humbjes. Allahu është ai që jep sukses. Atë fetvan e ka dhënë Abdulaziz al-Sheikh Salih Fauzan Bekr Buzeit Abdullah Gudejan. Fetva e katërt. Fetva e katërt është fetvaja në lidhje me Ali Halabiun. Dhe këtë fetva nuk e kemi lexuar edhe një herë, po e rilexojmë edhe një herë tani. Ka shkruar fetva Komisioni i Përgjithshëm në lidhje me librin At-Tahdhir min Fitnati at-Takfir dhe librin Sayhatun Nadhir. Këto janë dy libra të Ali Halabiut. At-Tahdhir min Fitnati at-Takfir, runi për fitnën e takfirit. Kjo është domosdoshmë libri i Ali Halabiut, shumë pa më në jashtë, domosdoshmë të trembë. Do kush e di ç'të takfirizmi flitet. Kur ta shikosh brenda, shikon që ky ka shkruar Murxhi, edhe ka shkruar i thotë një runi për akidën e Sunetit. Kupton dhe i quajnë akidën e Sunetit dhe akidën takfirse. Kupton? Atëherë thotë Komisioni i Përgjithshëm shikoi atë pyetje domthonë vreti domthonë dhe po studionte pyetjen që i është drejtuar me fytyrë të përgjithshëm nga disa këshillues dhe disa pyetje të shumta që kanë ardhur në lidhje me këto dy librat, të cilin ka shkruar Ali Hasan al-Halabi. Dhe pyetësit thonë që ky fton në akiden e Murxhive edhe pretendon që punët nuk janë kusht saktësues për imanin, thotë nuk janë kusht saktësues për imanin. Thotë dhe këtë lloj akide, këtë lloj rruge ai ja dedikon në Sunet xhamatit. Edhe i ka mbështetur këto dy libra në disa fjalë të Ibn Taymijes dhe të Ibn Kathirit, edhe disa dietarëve të tjerë. Edhe për këtë arsye ne duam që për të këshilluar njerëzit, duam që të na shpjegoni kush është vërtet lidhja me këtë libër. I kërkojmë Komisionit Përgjithshëm. Përgjigjja është, mbas studimit të dy librave u vure që libri At-Tahdhir min Fitnati at-Takfir, të cilin e ka shkruar Ali Halabiu, thotë ne në lidhje me këtë kemi disa pika dhe para gjë thotë. E para gjë që themi. 1. Ai e ka ndërtuar librin e tij në akiden e Murxhive, akiden e bidatit të Murxhive, e cila është akide e kot, të cilët e kufizojnë kufrin vetëm te kufri i mohimit me gojë dhe i përgjigjësimit me gojë dhe i bërjes halal me zemër. Nikoj që kufri tek dietarët është me gojë, me vepra, është me zemër, me dyshim, me akide, me radh. Kurse këta përkufizojnë vetëm me gojë, dhe kjo është akide e Murxhive, sepse ata sikurse imanin e kanë vetëm me gojë, edhe kufrin e kanë vetëm me gojë. 2. Ai thotë ka deformuar transmetimin e fjalëve nga Ibn Kathiri në Bidaja wan Nihaye,
Edhe ka përmendur atje në fusnotën e faqes 15 në Ibn Kathiri, kështu ka pretenduar ky thotë që Xhinkis Khani ka pretenduar që Yasiku ligji që ka vendosur vetë ai është prej Allahut dhe ky është shkaku pse ai është kafir. Dhe duke shkuar thotë tek vendi ku ka pretenduar ky që pas sa thënë Ibn Kathiri këto lloj fjalë, gjejmë që këtë s'ka thënë Ibn Kathiri këto lloj fjalë. Domethënë këta pretendojnë që gjykimi i lehtësisë për ligjet e Allahut është kufër vetëm atë kur personi pretendon që ky është për Allahut. Po qëse nuk pretendon që ky është për Allahut, kjo për vetës timin nuk është kufër. Pse dallimi këtë lloj gjëje nuk e merr vesh. Kur ai thot për Allahut, domethënë ka pretenduar sikur është profet. Kurse kur thot për vetës timin ka bërë vetëm vetë Zot. Kupton? Dhe kur bën vetëm vetë Zot nuk dinë nga feja, kurse kur pretendon se është profet, atë dinë nga feja. Ecë merr vesh tash të rrëmujnë këtyre. Sepse kur njeriu thotë që kjo është për Allahut, domethënë i bidhun se kur ky tash do ka vënë ligje të reja për Allahun, do sigurisht vjen shpallë i tij. Kurse kur thotë që kjo është për me ligje, domethënë ai ka pretenduar që ky është rival me Zotin dhe ka drejtë të ligjë njerëzve, kupton? Do thaj qyn ai halebiu, qyn qafirat person që pretendon se është profet dhe nuk qyn qafirat që pretendon se është Zot. Subhanallah. E treta. Ai thotë ka shpifur kundrejt Ibn Taymiyes, sepse i ka dedikuar atij thotë në libër që Ibn Taymija nuk e quan atë që zëvendëson ligjin islam e një tjetër nuk e quan kufër sipas tij. Vetëm sa atëherë kur ai e bën halal atë me zemër. Dhe kjo është shpifje e qartë ndaj Ibn Taymijes. Ai është përhapsi i mëdhëbit të selevëve të akides e sunetit të xhamatit. Dhe kjo që tregon ky është vetëm sa akide Murxhiave dhe nuk është akide e Ibn Taymijes. Edhe këtë kemi shpjeguar ku kemi folur për çështën e parë, gjykimit. Pika 4. Ka deformuar fjalën e Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikhut në librin që ka shkruar Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikhu në lidhje me gjykimin me ato kanunin që ka vendosur njerëzit. Edhe ky Aliu ka pretenduar që Sheikhu nuk e quan kafir gjykuesin me ligjin e vërtetë të Allahut vetëm sa atëherë kur ta bëj halal me zemër. Edhe kjo fjalë e Sheikhut në të vërtetë është e qartë si dielli. Edhe ai është sipas akidit e sunet xhamatit. 5. Ai thotë ka bërë disa komentime të fjalëve të dietarëve në lloj forme që nuk e përmbajnë atë komentim fjalët e tyre. Siç ka ndodhur në tregon në faqe ndryshme që ka pretenduar ai. E 6. Ai thotë ka nënvlerësuar në librin e tij gjykimin me ligjin e ligjit të Allahut. E ka nënvlerësuar, nuk është një çështje kushtetësie e madhe. Madje çfarë thotë ai? Duke pretenduar se interesimi për vërtetimin e tauhidit në lidhje me këtë çështje është për ngjasim me shiat. Kështu është pretendimi i Halebiut. E thotë ky është gabim i rëndë. Ky është gabim shumë i rëndë. Të pretendosh domosdoshmë që të vendoj ligjin e Allahut tokë. Ky që ka krahasim me shiat që sinqerisht njësoj si shiat, atë kush që ka akide e sunetit? Akide e sunetit është që të fusë të njerëz ligjit që vendosin vetë njerëz me kokat e tyre, ta hedhin Kur'anin mjaft atë. Kështu i bie. Edhe thotë e 7 thotë mbasi kemi domethënë mbas leximit të librit të dytë sa thotë në dhir vurë që libri i dytë është në mbështetës i librit të parë prandaj komisioni i përhershëm e shikon nevojshme që këto dy libra të mos lejohen votohen as për hapën dhe as të shpërndahen mes njerëzve sepse ato thotë kanë të humbje deformim dhe ne këshillojmë shkruesin aty duhet të ketë frikë Allahut më dhuron në vendin e tij tek muslimanët dhe sidomos në lidhje me rinitët. Edhe të përpiqet për ta kërkuar dijen e shariatit në duart e dietarëve të sigurt në dijen e tyre dhe në akiden e tyre. Sepse dija është amanet dhe nuk lejohet përhapja e saj vetëm se në përputhje me Kur'anin dhe Sunetin. Edhe të largohet nga këto mendime edhe këto rrugë shkatërrimtare dhe nga deformimi i fjalëve të dietarëve, edhe dihet që kthimi tek e vërteta është mirësi edhe nder për muslimanin. Këtë fetva ka dhënë AbduRrahim al-Sheikh Salih Fawzan Bek Abu Zaid Abdullah al-Ghudayan. Kjo është mbërë këtyre. Gjithashtu komisioni përhershëm ka një fetva më të gjatë në aspektin e përgjithshëm që tregon kush akide e sunetit dhe tregon në të domethënë idenë që kemi treguar ne deri tash në këto mësimet tona. Edhe kjo fetva domethënë ekziston. Allahu i lejon inshallah të përkthejmë gjithë këto fetva, ato e vendor të lexoni të plota. Ideja që desha tregoj është që këta murxhiet bashkëkohor problemi i tyre është i dyfisht. E para gjë një herë ata kanë rënë në akiden e murxhive të hershëm. Dhe e kanë mbuluar akiden e murxhive të hershëm duke i veshur rrobën e ehli sunetit. Për këtë arsye fitnë e tyre është bërë më e madhe sepse ata pretendojnë që kjo është akide e ehli sunetit. Edhe më e keqja se kjo gjithashtu është mbasi pretendojnë që kjo akide që është akide e murxhive në të vërtetë, që ka akide e ehli sunetit sipas tyre,
ata pretendojnë që kush e kundërshton këtë akide, ai është i humbur, edhe pikërisht ata të cilët thonë që një person pa vepra nuk quhet musliman, ata e quajnë tekfirs. E quajnë tekfirs. Që këtu ka buruar në këto 2 dekadat e fundit përdorimi i termit tekfirs. Në këto 2 çështje. Çështja e parë që kemi sqaruar në fillim fare, gjykimi i nisjes për ligjit të Allahut, dhe ne treguam në të ixhmaun që ka treguar Ibn Kathiri dhe fjalë të shumta dietarëve, të cilët dhe argumente të shumta që vërtetojnë që gjykimi i nisjes për ligjit të Allahut është kufri i madh dhe ka raste kur është kufri i vogël. Dhe i treguam raste kur janë. Kurse këta thonë është kufri i madh dhe po ta bëj halal me gojë. Edhe sipas tyre, po qëse ti e thuaj që është kufri i madh dhe kur nuk u bën halal me gojë, ti je tekfirs. Sipas tyre. Kundërshtuan ixhmaun në sunetin të çështjes dhe pretenduan që kush nuk hesë me bidatën e tyre quhet tekfirs. E dyta, në çështën e imanit, këta e përfituan që një person pa bërë asnjë lloj vepre të mirë mund të quhet musliman sipas akides Murxhiave, edhe kush i kundërshton këta në këtë çështje ata quhen tekfirs. Jo vetëm tekfirs, po e kanë shprehur dhe po u them kanë shprehur fatkeqësisht, ata kanë pasur të shesë ferin se hawalin dhe shijuh të sekondë ti qendër xhenemit. Kupton? Do të thajnë xhaurixh, ata në qendër xhenemit e merradh gjëra të tilla, domethënë edhe këte kanë shprehur edhe të tjerë. E rëndësishme është domethënë subhanallahu, si mvishet e kota edhe ngatrohet me të vërtetën dhe përhapet në emër të vërtetës. Atë kjo është çështja e dytë të vëllezërit që diskutojnë lidhur me këtë. E para është gjykimi i nisjes për ligjin e Allahut dhe treguam të vërtetën të çështjes. E treguam që këtu ka buruar përdorimi i termit tekfirs tek ehli suneti, sepse këta kush i kundërshton këta në çështjen e gjykimit me nisjes për ligjin e Allahut, për ligjin e Allahut ata quhen tekfirs, dhe kush i kundërshton akiden e Murxhive që ata kanë, ata përsëri quhen tekfirs, dhe për këtë arsye, po dëgjoj që këta përdorin me tekfirs të dirë se ata i ke problematikë në këto 2 çështje. Këto janë 2 çështje më vështore në të cilat ata kanë probleme. Në çështjen e gjykimit, që ka lidhur me prisat, dhe në çështjen e Murxhive që ka lidhur me njerëzit, me veprat e njerëzve. Që këtu kanë buruar problemet e këtyre, edhe po them vallai kjo çështje, mendoj që kjo çështje Murxhive ka nevojë për shkruajtur një libër për të gjë. Edhe u po them nuk ka nevojë që dikush të shkruajë një libër të ri. Kanë shkruar dietar libra sa dush. Thjesht Allahu e lehtësoftë të zgjedhim një libër, do kam zgjedhur një libër për këtyre që e kanë miratuar shumë dietar, dhe ta përkthejmë, sepse është i kopsitur. Thjesht vetëm përkthej, ta lexojnë njerëzit edhe ja ku e kanë, që mos ton pasojë për shkruajtje një, për shkruajtje tjetër e më radhë filmat e tyre. Ta lexojnë vetë dietarë edhe fatvat të komisionit për hershëm, edhe vallahi po them, aq shumë shkruaj për këtë çështje, unë mendoj se sot të kohë. Kjo çështje është një çështje më shumë që është rrahur nga dietarët për vetë faktin që sot është pretenduar që akide e sunetit nuk është kjo që domosdoshmë është në të vërtetë. Edhe është përhapur akide Murxhive në emër të akides e sunetit, dhe sot kësaj dite këta kanë ardhur në vendin tonë dhe pretendojnë të vërtetën. Shikoj këta në disa gjëra. E para gjë një kur i falin xhenazën dikujt. Nëse shikoj që një person që as falet para asaj gjëra, as zekat, as bën haxh, as gjë, nuk bën si detyrë. Edhe pretendojmë në gojë musliman. Këta i falin xhenazën, ta di se këta i ke Murxhie. Nëse ai fillon justifikohet pastaj një po ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam që do dalë nga xhenimi atë person që s'ka bërë vepra mirë kurrë, di se ata kanë akiden e Murxhive. Qartë? Nëse ai thot pastaj që jo, po ai nuk quhet qafir derisa ta bëj halal me gojë, normalisht ai që bën halal me gojë haramin e një qafir, po nuk është kufër vetëm ky, ta di se ata kanë akiden e xhenimit, edhe Murxhive, më keq. E kështu më radh. Nëse ai thot po ai person që bën sejdë statujës, ai nuk është qafir, ai qafir thot, po nuk quhet qafir pse i bëri sejdë, por sepse kjo sejdë tregon që ai ka kufrin në zemër, sepse sipas tyre kufri nuk është me vepra, por me zemër. Për këtë arsye del kjo lloj gjëje. Kështu që po që si shikon njerëzit tonë në formë që kanë këtu në shenjë, është ta di se ata janë me këtë akide. Edhe unë u thash në fillim fare po sub, nuk u lehtu për Allah, shpresoj inshallah se tu nxjerrin. Kam përkthyer nga një dietar i Arabisë Saudite, që është nga dietarët e akides, shenjat e xhawarixhve dhe të Murxhive dhe të tekfirsave janë 4 faqe. Ato mund të lexoni, janë 4 faqe gjithsej, në to i kemi shenja. Ma në tyre ti dallon kush tekfirs, kush xhawarixh, kush Murxhi. Edhe ke shumë kolla. Gjithashtu kemi bërë një pasqyrë, në cilën kemi bërë një krahasim ndërmjet akides xhawarixhve dhe mu'tazileve, ndërmjet akides së Murxhive me llojet e tyre dhe akides së Sunnetit në mes. Edhe duke i pasur parasysh këto fletushe që do japim inshallah në Allahut, ke për ta krijuar një përshtypje të plotë në lidhje me akiden e vërtetë dhe humbje në lidhje me këtë çështje.